Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar ditën e sotme me përfaqësues të komuniteteve të ardhura në Durrës, ku ka dëgjuar shqetësimet e tyre. Në bisedën që patën me Bashën, ata ngritën shqetësime të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me infrastrukturën e zonave ku banojnë, pagesat e mësuesve dhe mungesën e personelit shëndetësor në spitalin e Durrësit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është ndalur para ditën e sotme në qytetin e Durrësit, ku është takuar me një komunitet qytetarësh të ardhur në qytetin bregdetar. Gjatë fjalës së tij, lideri i opozitës u shpreh se më 25 prill Shqipëria do të rikthehet shqiptarëve. Dërsa nuk hezitoi të komentoi premtimin e kryeministrit Edi Rama për 24 orë ujë të pishëm gjatë mandatit të tretë. 25 prilli është mbi të gjitha dita që do të ndajë. Nëse Shqipëria do t'u kthehet të gjithë shqiptarëve, dhe pasuritë e Shqipërisë e Durrësit do të funksionojnë për gjithë shqiptarët, apo do të vazhdojë të jetë siç ka qenë 8 vite me radhë çiflig në duart e një njeriu dhe ortakëve të tij. Kjo është zgjidhja dhe zgjedhja që do të bëhet me 25 prill.